Njihuni me bimën më vdekje prurëse në botë. E prekni një herë dhe ndjeni 9 muaj dhimbje. Një bimë australiane që injekton helm në lëkurë konsiderohet si më vdekje prurëse në të gjithë botën, me vetëm një prekje që shkakton deri në 9 muaj dhimbje të padurueshme. Dendroid moroides, i njohur gjithashtu si gimpja gimpje, bima vetvrasëse gjendet në pyjet e Queensland. Ata që kanë prekur bimën e përshkruajnë si të kenë prekur rrymë elektrike dhe të jenë duke u djegur njëkohësisht. Lloji më i keq i dhimbjes që mund të imagjinohet. Bima vdekjeprurëse mund të shkaktojë dhimbje torturuese për muaj të tërë. Një viktimë rrëfeu për vojën e tij të tmerrit me bimën helmuese dhe tha se kishte qenë me pushime në Hamilton Island me miqtë e tij kur preku bimën gjatë një shëtitje në pyll. Gjuri më dukej sikur më kishin çarë me thikë, por nuk isha asnjë dëmtim, më vonë kyçi i duarve, kyçi i këmbës dhe bërylat më bën njësoj. Ai mendoi se ishte kafshuar nga një gjarpër apo merimang, e më pas filloi të ndiejë gjithnjë e më i trullosur. Doni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube Jeto Shëndetshëm.